Kodi i ri rrugori rep me shoferët, 3 vite burg për... Vetëm për gjatë saj të njëjtë në rrugët e Shqipërisë ka ndodhur 4 aksidente, duke marrë shkas nga aksidentet e larta zëvendës kryeministri i brendshëm Besfort Lamallari, po se kodi i ri rrugor parashikon masa të repta si për shembull 3 vite burg për parakalim të gabuar. Ai theksoi se këto masa po merren nga juristë të njohur të cilët kanë eksperiencë disa vjeçare në fushën e drejtësisë. Disa persona të thjesht janë mosprfillës flagrant të ligjit duke rrezikuar kështu jo vetëm mjetën e tyre dhe të personit që ka në mjet, por edhe të personave të tjerë kalimtar, por edhe vozitës mjetësh. Sigurisht që kjo duhet të ndryshoj. Nuk është vetëm çështje gjobe, por edhe heqja e patentës dhe ndëshkimi penal, që do të thotë përgjegjësia penale duke privuar personin edhe nga liria. Sepse diskutimi që po bëhet nga grupi punës, që drejtohet nga juristët më të mirë që ka ky vend për ndryshimin e kodit penal me pjesëmarrjen e profesionistëve të cilët kanë punuar në gjithë këto vite me drejtsinë dhe zbatimin e ligjit, rekomandime dhe vlerësimet që ata japin në grupin e punës bazohen në përvojën e tyre për shkeljet e kodit rrugor, kështu që parashikimi që është dhënë aty përfshihet nga gjob deri në 3 vite duke marrë parasysh edhe elementët cilësues që janë shkelja flagrante që rrezikon dukshëm jetën e qytetarëve, u shpreh ai.